Në zemër të qarqisë së Pejës, ku historia dhe besimi kanë ecur gjithmonë bashk, një zë ka thirrur besimtarët për afro 3 dekada. Një zë që nuk ka mbetur vetëm në këtë xhami, por ka lënë gjurmë në brezat e tërë besimtarësh. Sot ajo udhëheq Këshillin e Bashkisë Islame në Pejë, por për qytetarët vazhdon të mbetet mbi të gjitha, imami i tyre, Musli Efendi Arifaj. Çdo rrugteme ka një fillim. I tij nisi në një familje ku edukimi fetar ishte pjesë e jetës së përditshme. Në shtëpinë tonë, familjen tonë, ka mbretëru fryma islame, sepse kemi pas gjyshin, babgjyshin rahmet past, i cili është haxhi ka qenë, nuk maj men se pej që maj men ai ka qenë haxhi, nuk e di kohën sakt kur ka qenë, vetëm se prej tregimeve të tij e di që tregoj që në atë kohë kur kanë shku me autobus, kanë shku në Irak, kanë shku në Kuds, kanë shku, besoj që është një kohë bëjagi, do shta dykun viteve 60 ose gjitha fillimi viteve 70. Ideja me shku në medrese ka qenë e kahershme dëshire babgjyshit, i cili me radhë të gjithë nipat i ka, kur themi i ka lut, ju ka thona po shkonin medrese. Mirë po, caktimet e Allahit janë ashtu që i madhi Zot Gjellëshanu i ka caktu edhe dëshira ati është realizu një 2 vjetë pasi që i ka vdekaj. Kur unë e kom rri moshën me shku në shkollë të mes, me shku në medrese. Ajo shtytja kryesore në atë kohë e kemi pas Mulla Ilaz Sekiraqen, e kemi pas imam në Istag, i cili ka qenë përveç se ka qenë imam, joni ka qenë edhe mik i familjes tonë, si fëmijë kemi marrë mësime prej tij, mësime të para fillestare. Pastaj Mulla Ilazi pas rahmet kaloi në Podujev, në Besjan, në xhaminë kryesore, atëherë, sepse edhe ai ishte vendlin kaloi në vendlinjë e tij, edhe një Ramazan e kemi pas xhaminë pa imam. Në atë kohë ka ardhur një Mulla Ejupi prej Kumarovës. Edhe ishte koha kur ishin hap konkurset medrese edhe ai e pruni, ishte musafir për iftar në shtëpinë tonë, edhe e pruni konkursin për medreses. Subhanallahu, unë në atë kohë kisha konkuru në Akademi Ushtarake në Sarajevo. Çfarë kontrasti, po i madhi Zot Gjellëshanu i kreva gjitha procedurat, po nuk isha i bindun se do të shkoja atje për shkak se ato disa ditë sa i kaluma atje në Sarajev, në to kontrollat e testet e ku ta diune, po mduket një 4 ditë kemi banu në kazermen së bashku me kadetet e akademisë. Mirë po sjella e oficerëve, e ushtarëve, shamja e Zotit, në bani përshtypje të jashtëzakonshme. Pastaj në vizitë e sipër me disa djemë që kishim qef në dojke xhamin, shkum me vizitu në Sarajev, në Qashi, i thonë Begova, është medrese Begova, po është aty janë 2 xhami, është Begova xhamia dhe Careve xhamia, i thonë ata bosnjakisht. Edhe më i mend që i vizitum ato xhamia, edhe mu kënash shpirti, një farë vullneti mu dha mas këta tyne ditëve që i kishim qunë ato kontrollat pa kuptimta. Kur u ktheva, ishte Ramazani afer, edhe po kthehen të Mulla Ejupi e kishpru konkursin e medreses. Pas përfundimit të medreses në vitin 1989, Musli Efendi Arifaj fitoi të drejten për studime në Universitetin Islamik të Medinës. Ishte një periudhë vështirë për shqiptarët e Kosovës, ku dhe sigurimi një pasaporte ishte sfidë më vete. E lëra më studimet në një universitet të tillë prestigjioz. Një rol të madh këtu padyshim se kishte ish miftiu i Kosovës, Recep Efendi Boja. Doktor Recep Boja, rahmeti pas shpirti, e kishpru ilegalisht një komision prej Universitetit Medinës në Kosovë. Edhe më thret në shtëpinë e tij, edhe aty e bëj një lloj provimi pranus. Edhe një farë mënyre e mora konfirmimin, edhe aty që po pranohen në Medinë, në fakultet. Shkova ushtare, kisha harru atë mund se mu duk që u zgjatë si procedur, llogarit. 2 ditë para se me kry shërbimin ushtarak, më vjen konfirmimi për
për Medine. I kisha në dispozicion një javë me marë pasaporten edhe me udhëtu për Medine, sepse i kishim edhe datat. Dashi i madh i Zot, edhe pse ishte ajo greva e famshme e 3 shtatorit, edhe këtë ato telashet, disi i kalova gjitha ato sfida, e mora pasaporten, po subhanallah, e kisha ndul një sfidë interesant. Nuk e kisha ditë, sepse isha ushtar në atë kohë, edhe u takova, kur u ktheva, mora pasaportin. Bile, atë ditë kur e kom marrë pasaportin, për koincidencë, e kom falë namazin e gjumos këtu, Recep Morina, Allah i ndihmoftë e shëroftë, është me shëndet, nuk është mirë, ka qenë imam këtu, më shef prej hutbes, kur hiu në nder këtu, edhe ma boni me gisht që pse po më shefesh, nuk po vjen me mbajt një hutbe. Edhe kur zbriti poshtë, ma boni në rrugën xhamati dhe dola imam për xhumo. Nga viti 1997, aju emërua imam i xhamisë së Çarshis në Pej. Ardhja e tij u prit me respekt, si nga kolegët, ashtu edhe nga besimtarët, për shkak se një imam me dije të thellë fetare ishte tashmë në qendër të Pejës, për të shërbyer të gjithë besimtarëve. Kur ka ardhur ky imam Pej, në xhamin, Çarshi xhamin që momentalisht ka pas një hud të madhe, për arsye se ka një hoxhirie me përgatitje të lartë profesionale. Se në kontrollat e në Pejë, ka pas në një paratina s'ka pas hiç. Domethënë u gëzuan më njëherë populli që na ka ardhur një hoxhirie, shumë hoxhi i Zoti, e njeh çështjen fetare dhe gjuhën e krejt, edhe kanë pas kënaqësi të madhe për Muzdin. Ai është një njeri, Muzdia kryetari është një njeri si koleg, po flasun, është jashtëzakonisht i mirë, është i urtë, i qetë, punëtor i madh, është koleg i mirë. Unë me ta i kom bo 40 vjetë me ta. Me kryetarin, gjithësisht me hoxhën Muslih Efendi Arifaj, njihemi që nga emërimi i tij si imam, vitin 1997, imam në xhamin e Çarshis të Pej. Prej atëherë njihemi, sepse unë isha vetëm imam qysh nga viti 1995, dhe të 2 vite me herët saj, edhe që nga atje kemi pasur shumë raporte të mira, vazhdimisht kemi qenë edhe pothuajse zbashku nëpër xhamat, nëpër ceremonitë të ndryshme, edhe me një fjalë jemi një shoqëri të mirë, marrë në përgjithësi, sikurse edhe me pothuajse me gjithë imamet tjerë. Mirë, po në veçantë edhe me Mulla Muslin kemi përshtypje të mira. Ai është me moshë para nesh, e kemi parë gjithmonë si një pris, si një unifikues. Muslia kur pat ardhë vitin 94, mandej 95, 96, atër si një imam i ri nga Saudia, krymjen e atje studimeve, besoj që krejt ndikimi ti ka qenë mandej këtu në frymën fetare, në Pej këtu besoj, po ka qenë i pari ndër të parët. Që në fillim, Muslih Efendi Arifaj u dallua për urtësinë dhe mënyrën se si i bashkonte njerëzit. Është i matur, është tolerant, është një njeri që një mënyrë është e përcjellë modestia, asnjëherë nuk nxiton në veprime, nuk nxiton në marrjen e gjykimeve, nuk ka paragjykime për askënd. Në përgjithësi mund të themi se është një njeri pozitiv edhe posedon cilësi edhe veçori të lakmueshme. Mulla Muslija është një prej hoxhallarëve që përçon edhe përcjell një lloj afërsie në mesin ton, sepse ai ka arrit edhe hoxhallar të vjetër, edhe hoxhallar të ri, meqense se tash ne nuk po themi për ne që jemi tri që po vinë, se ne jemi mosha me mesme, i kemi afru pothuajse të 50-tave, e ka bën një lidhshmëri, një afërsi, ka qenë një hallk, edhe bashkëpunimi edhe një ndërlidhje edhe mes gjeneratave. Pa kohë pasi nisi shërbimin si imam, Kosova u përball me luftën, si shumë qytetarë të tjerë, edhe Muslih Efendi Arifaj u bashkua rrallëve të ushtrisë lirënimtare të Kosovës, duke ndërprerë përkohësisht misionin e tij në xhami,
për t'ju përgjigjur thirrjes së Adheut. Pas përfundimit të luftës, ai u rikthye sërish shërbimit fetar dhe komunitetit, një kohë kur shumë xhami ishin të rënuara, e veçanërisht ato të rajonit të Dugaxhinit. Peja dhe sidomos pjesa Dugaxhinit kanë qenë prej treva më të godituna prej luftës. Mbaj mend se infrastruktura e Bashkisë Islame tu fillu prej Këshillit Bashkisë Islame, ndërtesës Këshillit, gjitha dyqanet, gjitha xhamit, ato cilat kanë qenë të djegura, janë ma shumë se gjysa në qytet, ndërsa të demolume kanë qenë 100%. Më thonë, s'kemi pas asnjë xhami, e përmenda jo rastisht me zgjidin, cilin, subhanallah, kur kanë kthy njerëzit kanë menduar që është shtëpi dhe kanë hymë u strehu, derisa kem shku, kem bisedu, kem thonë, kjo është xhami, mundësisht, më thonë, po e kanë liru njerëzit me mirë kuptim, se nuk kanë ditë. Më thonë, ajo ka qenë, po të thush me një pastrim të vogël, e kemi aktivizu. Të tjera, xhamia është dashur me investu në të gjitha, se kanë qenë të demolume, të gjitha. Një pjesë të madhe të jetës së tij ka kushtuar mësim besimit. Për Musli Efendi Arifajin, edukimi fetar nuk është vetëm mësim, por investim për të ardhmen. Mësim besimi është jetike për vazhdimin e jetës islame në çdo vend, në çdo xhami. Kur edhe para se me qenë imam këtë xhami, thash, para se me qenë zyrtarisht, e kom zavendësu her pas here hoxhen e nderuar Hafiz Safetin, i cili kish nevoja familjare dhe shkiken vizita dhe edhe natyrisht me shërbime në xhamat, her pas here, edhe kom majt hutbe, edhe kom majt derse, edhe mësim besimin, do të thonë e kom zavendësu. Pastaj, me ardhen si imam, kom fillu me njëre, kom organizu mësim besimin këtu, kom vazhdu edhe këtu, kom vazhdu edhe në mesgjid, pastaj mas lufte me njëherë, pastaj kom vazhdu prapë në qashi xhami. Natyrisht, gjithmonë të nis për asaj, sepse mësim besimi edhe detyra jonë si imam dhe si hoxha është që dytunit tona me ja përcjell edhe xhamatit. Dhjetra imam, student dhe besimtar i kanë marrë mësimet e para pikërisht prej tij. Kanë qenë vitit 97-98 kur thuaj se fillet e para i ka marrë për në këtë drejtim cilën jemi këtu. Ka qenë atë kohë imam në Çarshi xhami dhe Kur'anin e kemi mësu thuaj se edhe kemi lexuar dhe kemi bë hatme së bashku, sa që më kujtohen edhe momentet ndoshta që me nostalgji ruajmë kohën e okupimit kur me Kur'an në dorë jemi anë nëpër qytet, do thotë nuk kemi pas frikë, po imani na ka mbajt një anën anë, ndërsa në anën tjetër angazhimi dhe kontributi i hoxhës ka qenë që gjeneratat vazhdimsi për me i eduku ashtu si që ma i mend atëherë, edhe tash thuaj se ka të njëjtin standard të punës, edhe ka njëjtin standard si ndavet, ashtu edhe në udhëtësitë e institucionit. Ka qenë hoxh në atë kohë kur kemi mësu, i urtë, i afërt, ka ditë me na ja afru, edhe ashtu si që edhe përmendet ju, ka qenë ndoshta një kohë shumë e vështirë, por ajo që ka neve na ka bashku ka qenë pikërisht gatishmëria e hoxhës. Shkronjat e parë të Kuranit i ka mësuar pikërisht në këtë xhami nga hoxha, edhe nga anëtarët tjerë të kësaj xhamie të cilët i shërbejnë bashkë me hoxhën Musli. Kam filluar të mësoj shkronjat, shkrim leximin e Kuranit famlar dhe çka është më e rëndësishmja pas një periudhe shumë gjatë, sepse unë thash jam profesor, hoxha ka qenë një prej shkaktarëve që unë sot kam filluar studimet edhe në Fakultetin e Studimeve Islame. Pra njëkohësisht jam profesor në fakultet dhe jam student, sikurse gjithë studentët tjerë në Fakultetin e Studimeve Islame. Pra ka qenë një inspirues që unë përpos obligimeve që i kemi fetare, të futem më tepër në fell, të studioj fen, edhe pse jo një ditë t'ja afrohem s'paku hoxhës Musli. Besoj që këta elita e ta shoxhallarëve në pej kanë qenë zonësat Muslisë. Kretë fillet ato mësimet e para, besoj që i kanë marrë prej Muslisë, mbas ardhes tyne krymes që i kanë kry, fakultetet që i kanë kry, Muslia ka qenë, po flasë për periudën në mbas luftës, në atë kohë Muslia ka qenë i vetmi që i ka përmbush ato kriteret për mi mbajtë. Për ata që e njohin prej vitesh, ai mbetet një imam i afërt, i durueshëm
dhe gjithmonë pranë besimtarëve. Unë jam edhe hoxhi fshatrit në teren, po më të vërtet një person që e dojnë edhe qyteti, edhe fshati, pasonimat madhe nuk ka. Këta e dojnë krejt populli e dojnë Muzdinë. Një është njeri i popullit. Tonë e dojnë, nërë kryetari, nërë Muzdia. Gjë që ka pas diçka, kundërthonja diçka në aspektin fetar, shoqëror ose kombëtar diçka, ky njeri është shumë i përgatitur, shumë i mençëm, din me njerin me ofru, din me personin me punu me xhamat, e njeh nasihatin kur e jep shkurt e mirë. Unë kom bindjen e thellë që na kem fat që e kem një hoxh të tillë. Ajo është me një edukacion shumë të lartë. E ka një karakteristikë që personalisht mu më lën përshtypje, është durimtar, ka durim. Pastaj nuk ngutet. Kur pyesim diçka, kur dojmë diçka, ka durim, flet ka dale, është i durueshëm. Edhe e ka një mesatare e cila mu pëlqen shumë. Një mesatare. Qoftë namaz kur falem, qoftë në biseda, qashtu e ka një mesatare. Hoxhën jo unë, po nuk ka qytetar të pejes, apo mirë më thëmë trafshi Dugaxhinit që nuk e nje. Për personalitetin e tij, profesionalizmin e tij, edhe tolerancën, një farforme ndërfetare që është munduar ta sjellë ndër vite në xhami, në xhamat, tek qytetarët e pesë, tek secili që realisht ka pas mundësi ta viziton Çarshi xhamin apo Bashkinë Islame dhe ta takon s'paku një herë hoxhin Musli Arifaj. Edhe sot shumë prej ish-nxënësve të tij që jetojnë larg Kosovës, megjithatë nuk e harrojnë mësuesin e tyre. Gjatë pushimeve kur janë mërgjimtarët këtu, i kom harru si ftyra, sepse janë rrit, kanë ndryshu, janë avancu njerëzit, vinë edhe më përshëndesin, m'jepin selam, hoxh, amman mend. Kom raste, i falenderoj, kur vjen dhuratat, hedijet pe ish nxënësave, edhe çka më shkruan. Më shkruan, ndoshta s'man mend, po unë nuk të harroj kur. Nuk të harroj kur. Më thonë, kështu e kom një rast para disa ditë prej Amerike, ma shkru një djalë, thot që 20 vjetë s'kom qenë në Kosovë, thot mund të më kesh harru, po nuk të harroj kur, sepse besimi më ka majtë gjallë ku jam, në Amerikë. Në çdo ligjërat, Musli Efendi Arifaj përpiqet që mesazhin fetar ta lidh me jetën e përditshme të besimtarëve. Zakonisht përshëndrohemi në çështje ma tepër të besimit, të cilat kishin e shohim ndaj mungesë në xhamat, e shohim ndaj veprim të pamatën ose diçka, edhe mundohemi me shpjegu se si duhet të jetë. Për shembull, po e marr shembull, nëse është çështje, shohim mungesa në namaz, shohim gjatë agjerimit për shembull, ose sjelljet njerëzve hyrje dalë, më thonë, mundohemi me qenë derset me qenë ma tepër edukative në aspektin fetar e islam. Dërsa ligjëratat edhe hutbet e xhumas gjithmonë mundohemi me qenë aktual, me trajtu temat me cilat, ose ndodhit aktuale me cilat ballafaqohen njerëzit, sepse realisht ligjërata e xhumas është këshilla e javore për atë se si duhet musliman të gjindet ose ta kenë një qëndrim rreth një çështje caktuar. Për shembull, na kishim javën e kalume, nuk duhet me nejt indiferent na si muslimanë dhe si hoxhallar karshi ndodhive historisë së këtij populli. Mu përmend sakrifica, mu falenderu ata që kanë kontribu, po natyrisht edhe na mu këshillu me njëri tjetrin se ata me atë sakrificë na kanë trashëguar diçka. Këtë më së miri e vrejnë ata që e dëgjojnë prej vitesh. Çdo ligjërat, çdo hutbë që e mban, e bazon në argument dhe jo në fjalë të rrugës apo çfarë sot e karakterizon jo vetëm fen, por edhe fusha tjera media digjitale, rrjetet sociale. Pra gjithçka e bazon në ajete kuranore, në hadithe dhe një farforme e bën ndërlidhjen shumë të mirë edhe me jetën e përditshme. Përpas komentimit edhe pjesa e leximit e të kënduarit Kuranit është normalisht një pjesë që shumica e xhamatit tërheq. Për shembull është zëri ai që një pjesë të konsiderueshëm të xhamatit i tërheq. Hoxha edhe në këtë rast e ka atë qetësinë, e ka leximin apo këndimin e sureve, ajeteve kuranore në namaz kur i bën në mënyrën më të mirë të mundshme. Zakonisht mesazhi i tij në ditën e xhumë
është mesazh aktual, cilin preokupohen besimtarët, apo ngjarjet e ndryshme të cilat ndodhin sot dhe shohim se vendi jon çdo ditë ndodh diçka e re, çdo ditë ndodh diçka që duhet porosit me ep se cili prej neve, vetë vrasje, aksidentet ndryshme, mos respektimi prindërve. Këto ndodhin edhe Mulla Musleu është i përkushtuar gjithherë që me konë sa ma afër xhamatit. Ajo është shumë interesant në atë kuptimin që na në ligjërimin e vetë na bën të jep të koncentruar me përcjell se çka po na thot. Çfarë porosi po na jep. Për afro 3 dekada, Musli Efendi Arifaj ka qenë më shumë se imam. Ai ka edukuar breza, ka bashkuar njerëz dhe ka qëndruar pranë komunitetit në kohë të lehta e të vështira. Sot, si drejtuesi i Këshillit të Bashkisë Islame në Pej, ai vazhdon të njëjtin mision që e nisi vite më parë. Nga kjo xhami, ti shërbej besimtarëve, dijes dhe njerëzve që rrethojnë.